Policia e Fierit, seksioni për hetimin e narkotikëve, në kuadër të punës për parandalimin dhe goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e narkotikëve, si dhe bazuar në informacionet policore dhe veprimeve gjurmuese të shpejta, finalizuan operacionin policor të koduar LED. Në kuadër të këtij operacioni u identifikua një banesë në fshatin Vadhiz e përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike nëpërmjet llampave. Në këtë banesë është konstatuar një lidhje paligjshme energjisë elektrike, e cila shërbente për furnizimin me energji të pajisjeve si llampa, aspirator, filtra ajrimi e të tjerë që ndihmonin në kultivimin dhe rritjen e bimëve narkotike. Gjatë operacionit u arrestua autori i dyshuar i kësaj veprimtarie kriminale, shtetasi IG 63 vjeç, banues në Vadhiz, i cili kultivonte bimët në ambientet e banesës së tij. Në vijim të veprimeve hetimore është vënë pranka dhe punojësi i OSHS, shtetasi RM 61 vjeç, banues në Patos, për shpërdorim detyre, pasi dyshohet se ka favorizuar këtë veprimtari kriminale, duke mos evidentuar lidhjen e paligjshme të energjisë elektrike. Gjatë kontrollit të banesës, në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 41 bimë narkotike kanabis sativa, 57 fidan kanabisi, një sasi me lëndë narkotike kanabis të përpunuar, 784 fara kanabisi, 5 panele elektrike, 8 lampa për ndriçim dhe ngrohje, 2 filtra, 3 ventilator freskues, 2 aspirator dhe 18 pajisje të tjera elektrike të përdorura për kultivimin në ambiente të mbyllura. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme.